Bërnica u bë shumë gjyrshe tash e dytet, por në mesin e flamujve të shumët po dominojnë edhe këta rozë, e prapatyre fshijet një kuptimi veçantë. Dhe kemi mendu që me përdor platformën tonë të festivalit që me dhe një mesaj për me imbrojt gratë edhe me kundërshtu dhunë në familjen qëfar dhe forme që e ndodhë. Ka qenë një vendim shumë i letë për neve me shkun këtë drejtim, përshkak se mesajë është aqë e rëndësishëm sa që nuk mundim me shprej mjaftushim. E këto simbole që janë të vendosura në mes të festivalit ka një target kryesor. E na kemi dashtë që megafoni janë me u drejtu ka tritë, ka pjesmerëzit e festivalit edhe me ja përkujtu vetës, dhe më thonë, rëndësin e vedisimit që ka kjo. Në edicionin e kaluar, festivali përcolli thirrjen që Kosovës të hiqen vizat. E njëjta si pas organizatorve arriti edhe në veshin e ndërkombëtarëve. Komisionera e Evropës është vedisu, ka marrë mesajin prej nesh, edhe kemi dëpërtu shumë ljarkë me nevojën tonë për levizit lirë. Sani Hill do të zgjasë për 4 ditë resht dhe këtë slogan të si vjetëm pritë të ashojnë plot 30.000 veta nga vendet të ndryshme të botës.